Policia kufitare në bashkëpunim me njësinë policore detare, në një javë kanë bllokuar 32 mjete lundruese nga Ksamili në Komand. Sipas policisë, mjetet e bllokuara janë 20 jetski, 7 skaf, 3 gomona dhe 2 varka metalike që kishin të instaluar motor uji. Në një njoftim zyrtar të policisë së shtetit, bëhet e ditur se 12 prej mjeteve lundruese të bllokuara janë konstatuar nga shërbimet e policisë kufitare dhe ato të njësisë policore detare, duke lundruar brenda perimetrit të sigurisë. Shkelje cila rrezikon jetën e pushuesve. Drejtuesit e këtyre mjeteve janë dëshkuar secili me masë administrative 100 mijë lekë. Drejtuesit e 8 mjeteve të tjera lundruese, krahas masës së bllokimit të mjeteve, u ndëshkuan secili me masë administrative 100 mijë lekë të rinj, secili për mos pajisje me licencë operatori turistik, ndërsa drejtuesit e 10 mjeteve të tjera lundruese, krahas masës së bllokimit të mjeteve, u ndëshkuan secili me masë administrative 10 mijë lekë për mungesë dokumentacioni.